Kurzaro e koncertin e Fiftit. Ky koncert ishte mbajtur në Prishtinë para 10 viteve. Edhe kompania IPCO që e solli 50 Centin ka kaq kohë që operon në Kosovë. E këtë enjtë e IPCO thiri gazetarët për të folur për rrugtimin 10 vjeçar. Drejtori General i IPCOs, Robert Erzin, po thotë se kompania që drejton është operatori më i qëndrueshëm në Kosovë, duke arritur të ketë 2 milion përdorues të disa produkteve në të gjithë vendin. Aktualisht ne mbulojmë 80% të territorit me sinjalin 4G, derisa numri i përdoruesve fillimisht ishte 100.000 e tash në shërbimin e telefonisë kemi mbi 750.000 përdorues, ndërsa kemi 250.000 përdorues të shërbimeve internetit në shtëpi. E për të arritur gjithë këtë sukses, Erzin thotë se IPCO ka investuar rreth 300 milion euro, ndërkohë që ajo pranon se brenda kësaj dekade kishin një krizë, sikur kompani tjera të telekomunikimit në botë, për shkak të aplikacioneve Viber dhe WhatsApp. Megjithatë, ai tregon se gjatë kësaj periudhe edhe kanë investuar 150 milion i kemi investuar në pajisjet mobile, ndërsa 85 milion i kemi paguar qeverisë së Kosovës për frekuencë. Ky çmim është paksa i shtrenjtë dhe këtë ja kemi treguar edhe qeverive. E vetmja përgjigje që na është dhënë është se do të angazhohet një kompani për me vlerësu për frekuencë. Erzin shpreson që qeveria të merë parasysh këtë kërkes dhe të ullë qmimin e frekuencës për të pasur më shumë mundësi për investime në zonat rurale. A i shtoj se 70 milion euro janë të hyra të kësaj kompanie për 10 vjetë, derisa kanë të punësuar 600 punëtor permanentë.